Nga shishja. Gjindi është asi shtetë, gjindi është frymë. Si që është gjindi të Aladini që është koncentrat neutronesh, protonesh, që e si dushti, atomesh, ashtu është edhe fryma. Pra pas asaj ndërhyrjes Kosovës, Amerikës i plasën a 17 ndërhyrje tjera në përbot. Edhe gjindi është fryma. Ajo që ka ndodhur ka ndodhur 99 në Kosovë, sot po jep frytet, se s'është sot për nesër gjeopolitika. Shpend, një pyetje për t'ju kthyer prapë kësaj që tha Putinit, po këtë për e desha për nga profesori, pastaj do t'i kthehem panelit se profesorin e kam edhe për pak. Profesor, Putin tha se, domethënë, Zelenski ka qenë gati, madje thak, e ka firmosur një dokument për sa i përket pushimit luftës, po akuzoi Boris Johnsonin si njeriu që e ka penguar arritjen e paqes në Ukrainë. Shikojmë edhe në OKB, sërish kemi Britaninë e Madhe, e kemi domethënë shumë të vendosur dhe të prerë kundër hegemonisë, le të themi slave. A mund të ma shpjegoni, mund të ma dekriptoni rolin e Britanisë Madhe në gjithë këtë histori? Shumë aktiv, Cyril. Po, dhe mediat gjermane kanë shkruar për këtë si thush vajtim të Putinit dhe fajsim të drejt për drejt të Britanisë Madhe. Ju keni vënë re se një lloj tabele çitje për cilësuar si fajtor për endimin jo në blok, po mbi gjitha Britaninë e Madhe dhe Gjermaninë, tashme përdore dhe edhe Vučići. Arsyet janë shumë qarta, sepse edhe në kohën e Miloševićit, edhe aktualisht, si Vučići, si Putini, pretendimin censore kanë të bëjnë një qarje brenda Bashkimit Evropian dhe brenda NATO-s. Që është e vërteta, brenda Bashkimit Evropian ja kanë arritur, sepse sot kanë mbështetës real brenda Bashkimit Evropian, po thuaj se një pjesë të mirë të diplomacisë Bashkimit Evropian, sidomos sektorin e shërbimit politikës së jashtme, kryesuar prej Borrellit. Ndërkaq kanë spaku tre kryeministra që janë po thuaj se publikisht pro Putinit, përveç Orbanit dhe Ficos, edhe Melonin në një masë.